janë servitur dy grupet e para me shqiptarët e Kosovës dhe Maqedonisë, të cilët synonin çlirimin e Kosovës. Jemi në dimrin e vitit 1991 dhe në këto dy grupe të para kanë qenë pjesë e emra të cilët përbëjnë themelin e luftës që u zhvilluar në Kosovë. Për shumë kohë, zhvillimi kësaj stërvitje kaq të rëndësishme për këtë hap të parë ishte lënë krejtësisht në harres. Por ky memorial që do të përurojmë sot, e rikthejmë këtë histori duke i dhënë rëndësinë që vërtet ai ka. Ne shpresojmë që ky memorial të bëhet një vend i rëndësishëm për të gjithë shqiptarët si një vend pelegrinazhi që na bashkon. Si fillim, po e nisim me zbulimin e memorialit, edhe më pas vazhdojmë me fjalimet e rastit, po ashtu edhe në fund le të kryejmë dhe të memorizojmë disa foto për këtë ditë veçantë. Ftojmë për të zbuluar memorialin presidentin e Republikës, pasi ai për ne mbetet gjithmonë i tillë, zotin Alfred Mojsiu. Bashkë me presidentin, ju lutem ftojmë dhe Pacin Rifat Jashari dhe Marin Merman, të afrohen pranë memorialit. Ndërkohë, për të qenë prezent gjatë hapjes së memorialit, ftojmë vllain e dëshmorit Zahir Pajaziti, Bajram Pajaziti. Pashtu, vajzën e dëshmorit Jaz Kodra, Krenare Kodra. Gjithashtu, vllain e dëshmorit Sali Çekaj, Smail Çekaj, dhe Qemal Qerimin, vllain e dëshmorit Gjevat Qerimin. Shumë sa e bukur.